legjitime. Prej më shumë se një viti, vendi është me një qeveri që ka humbur shumicën, besimin dhe besa edhe drejtimin. E vërteta është e thjeshtë dhe e rëndë njëkohësisht, Kosova sot nuk është vetëm në një krizë politike, ajo është në një krizë të thellë morale, në krizë besimi. Besimi i njeriut të shtetit është thyer në momentin kur shteti nuk i zgjedh institucionet e veta për një vit të tërë. Besimi te drejtësia lëndohet në momentin që politikanët janë shumë më të fuqishëm se gjykatësit e prokurorët në Kosovë, kur ligjet nuk vlejnë barabartësisht për të gjithë, kur hajnia mbrohet publikisht e kur Kushtetuta e Kosovës, dokumenti më i lartë i Republikës, shkelet qëllimisht e vazhdimisht. Besimi te e ardhmja është zbehur në momentin kur Kosova jonë vazhdon të ecë nën masa e sanksione, e vetme, pa aleat, e mbyllur në depresionin më të madh politik që nga shpallja e pavarësisë. Kjo thjesht nuk është Kosova që e kemi ëndërruar ne gjithherë dhe në këtë Kosovë, qytetari ynë, njeriu i Kosovës, ka mbetur veç vetë. Qytetari ynë sot nuk kërkon as privilegje, nuk kërkon as favore, kërkon vetëm një shtet normal, një shtet që funksionon, një qeveri që punon, një politikë që e mban fjalën dhe një ekip që ua bën të ardhme. Ky ekip qëndron pas meje këtu sot, brenda listës 1, 2, 3 të Lidhjes Demokratike. Këtë kërkesë minimale, këtë bazë qeverisjes moderne, pushteti aktual ia ka mohuar vendit tash e 5 vite dhe për këtë sot kërkohet përgjigje. Kërkohet kthesë, kërkohet përgjegjësi, kërkohet shpresë. Dhe shpresë do të ketë, ky është qëllimi ynë sot. Kosova jonë nuk e meriton këtë realitet, nuk meriton të udhëhiqet nga improvizimi, nga aventurat e thella politike, nga inatet e momentit ato partijake të atyre që shpallin tradhtar e patriot teksa qeshen e përqeshen me fatin e qytetarëve të vendit. Të tillët kanë kohë mjaft, apetit për përplasje e përçarje edhe më shumë, patën kohë mjaft, i patë e i pamë, nuk ndalen, nuk ndryshojnë, tani duhet t'i ndalim ne LDK me çdo çmim në këtë kohë. Sepse, teksa përçarësit e Kosovës sillen rreth rahatisë së tyre politike, të pushtetit, të privilegjit, ata vazhdojnë të jenë të bindur se gjithçka me popullin e Kosovës është në rregull. Se në Kosovën e fundit në Evropë, gjithçka megjithatë funksionon. Në betejat e tyre imagjinare, ne kemi mbetur e kemi ngecur gjithë. Në betejat e tyre imagjinare, po e humbim kohën ne të gjithë. Në betejat e tyre imagjinare, shteti po gërryhet nga brenda secilën ditë. Kjo tokë ka kaluar luftë, ka kaluar sakrifica, ka kaluar betejën më të madhe historike, atë të Ibrahim Rugovës për liri, pavarësi e për demokraci. Dhe kjo tokë nuk është ngritur pas gjithë dhimbjes për të përjetuar një dështim shtetar brenda kufijve të vet nga njerëzit e vet. Kosova nuk ka rezistuar për këtë. Kosova nuk ka luftuar për këtë. Qytetarët tanë nuk kanë sakrifikuar për këtë. Prandaj sot, më shumë se kurdoherë, kërkohet zgjim, kërkohet kthjelltësi, kërkohet drejtim i ri, kërkohet shpresë. Prandaj sonte, në këtë moment të një përgjegjësie të madhe, lind pyetja e vetme që ka rëndësi për ne dhe të tjerët me 28 dhjetor të këtij viti, fatin e këtij vendi që duhet caktohet. pse ne, pse Lidhja Demokratike e Kosovës, pse ky ekip i yni dhe pse vizioni ynë është zgjidhja për vendin. Përgjigja është shumë e thjeshtë, sepse LDK-ja nuk vjen as për hakmarrje, nuk vjen as me mllef, as me improvizim, nuk vjen as me cringe-in e këngëve me pushkë e as penjve që duhet shu. E themi se penjët kemi me jau kput, këngët i mbajmë për atdhe e për dashni, e vetën, LDK-n e kemi për shtet, për republikë, liri, pavarësi, demokraci. Të treta, kemi duhet të ndjemë. Penjët kemi me jau kput, sepse Kosova na thërret sot gjithve këtu. Ne vim me përvojë, Vijmë me dije, vijmë me maturi e me institucione, me vizion të qartë e të guximshëm. Vijmë me një traditë që nuk e ka përdorur e përdrosur kurrë shtetin, me një histori që nuk e ka ndarë kurrë popullin e Kosovës, me një rrugë politike, me një rrugë politike që gjithmonë e ka mbrojtur interesin kombëtar mbi interesin partiak të vetë Lidhjes Demokratike të Kosovës. LDK-ja ka qenë forca e normalitetit në kohë të krizave, forca e qetësisë në kohë të përplasjeve, forca e Republikës kur të tjerët luanin me shtetin. Dhe pikërisht kjo vlerë është ajo që Kosova kërkon sot, normalitet, qetësi, përgjegjësi, mbi të gjitha zhvillim. Dhe pikërisht për këtë e kërkojnë sot LDK-në të gjithë. Sepse LDK-ja nuk është vetëm forcë politike që e njeh mekanizmin e shtetit dhe e ka dëshmuar se mund të udhëheqë me atë, ne e kemi ndërtuar shtetin kur Kosova nuk kishte asgjë përveç një gjëje të shenjtë, vullnetit të vet, gjënë më të fuqishme që një popull mund ta ketë. Ne e kemi dërguar, e kemi udhëhequr shtetin, vendin drejt pavarësisë, kur askush s'besonte se ishte e mundur, as si ëndërr e as si projekt. Ne i kemi sjellë njohjet për realitetin e ri shtetëror të Republikës së Kosovës, kur bota e ishte ende skeptike. Ne kemi ndërtuar komuna moderne, administratë funksionale, projekte zhvillimore dhe kemi krijuar përvojën e qeverisjes së mirë në çdo qytet të Kosovës ku udhëheqim e kemi udhëhequr me plot bindje e dinjitet. Sepse ekipi ynë është ndryshe. Ata nuk janë militantë, nuk janë propagandistë, nuk janë njerëz të eksperimentit, janë profesionistë, ekspertë, njerëz të fushës së tyre. Dhe me vete e prapa vetes sot këtu kam ekonomist, jurist, mjek, inxhinier, akademik, ushtarak, punëtor të ndershëm të institucioneve të Kosovës, patriot. Patriot të vërtetë, të cilët e kuptojnë shtetin jo si një autoshkollë politike ku duhet mësuar, por si përgjegjësi kombëtare. Janë njerëz që e shohin Kosovën jo si skenë për përçmim, por si vend për t'u ngritur. Ekipi ynë nuk vjen të pastrojë të shkuarën, e shkuara e Kosovës është e lavdishme, LDK-ja është krenar për të, ekipi ynë vjen për ta bërë të ardhmen. Vjen si ekip që nuk vjen të përçajë popullin, vjen si ekip që don e do të bashkojë popullin. Ekipi ynë nuk vjen të flasë për fajet e të tjerëve, vjen të punojë për të mirën e secilit dhe një të ardhme të bukur që na qëndron përpara e na thërret me ngulm. Kosova duhet të ecë drejt asaj të ardhme që po na pret, duke u çliruar nga e tashmja ngufatëse që na mban tek e shkuara përçarëse. Sepse vizioni ynë është i qartë, është perëndimor dhe është i pathyeshëm e i pakthyeshëm. Ne besojmë te Kosova e hapur, jo te Kosova e mbyllur, te Kosova me aleatë, jo te një Kosovë në përballje të vazhdueshme me ta. Ne besojmë te Kosova që merr pjesë në botë, jo që fshihet prej saj. Ne besojmë te drejtësia që funksionon, te ekonomia që zhvillohet, te punësimi që krijohet vazhdimisht, Te arsimi që edukon breza të ri, tek mjekësia që shëron, tek siguria kombëtare që garanton tek diplomacia që na bën të respektohemi. Dhe vizioni ynë nuk është i ri, është i drejtë, por s'është i ri. Është vizion euroatlantik, vizion i Ibrahim Rugovës, atit themeltar të Republikës Kosovës. Është vizion i Kosovës moderne, që duam t'ua lëmë fëmijëve tanë sot, nesër e përgjithmonë. Dhe ky vizion sot është më nevojshëm se kurrë. Prandaj sot LDK është zgjidhja, sepse vetëm LDK mund ta rikthejë besimin në institucione, sepse vetëm LDK mund ta nxjerrë vendin nga kriza dhe të rikthejë në rrugën e partneritetit me botën demokratike, sepse vetëm LDK mund t'i kthejë vendit stabilitetin institucional, qetësinë politike dhe dinjitetin shtetëror. Sepse vetëm një forcë ka nuk ka arritur asnjëherë të lëvizë nga boshti i saj identitar, vetëm një forcë nuk ka tradhtuar kurrë interesin e Kosovës, vetëm një forcë e tillë mund ta drejtojë Kosovën drejt një kohe të paqartë. Dhe në këtë moment, më shumë se asnjëherë më parë, ne kemi përgjegjësi ndaj njerëzve të Kosovës, përgjegjësi ndaj familjeve të Kosovës, përgjegjësi ndaj njerëzve të këtij shteti. Prandaj ju flas sonte secilit prej tyre, ju flas mësuesve, mjekëve, punëtorëve, policëve, ushtarëve, ndërmarrësve, familjeve, pensionistëve e u flas të rinjve. Ta shikojnë LDK-në, ta shikojnë ekipin tonë, ta shikojnë programin që kemi, mbi gjitha sikurse ju, gjënë më të fortë që kemi, vullnetin e djathtë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. U drejtohem qytetarëve të Kosovës me thirrjen që të na japin mundësinë të bëjmë përpjekjet tona dritë në rrugëtimin tuaj të përditshëm. Të na japin mundësinë të çlirojmë vendin tonë nga populizmi, nga thatësia logjike, nga propaganda e urrejtja e zymtë, Të na japin mundësinë që të mos ofrojmë këngë për kapje pushke, por të kapim punën e ndreqim vendin më të fundit që vazhdon të jetë në Evropë e në kontinent. Dhe për pushkë i kemi gjeneralët e ushtarët mjaft më shumë se të tjerët, është koha e punës, është koha e të ardhmes, është koha e ndërtimit të Republikës së Kosovës. Sepse jemi njerëz të lirë, të një vendi të lirë, që vazhdon të qëndrojë si i fundit në ekonomi, i fundit në arsim, i fundit në shëndetësi. Nuk ia kemi borxh askujt gjendjen e tanishme të Kosovës. Nuk na fal askush nesër gabimet e sotme si popull. Nuk guxojmë të qëndrojmë tutje në këtë zymësi, prandaj ju ftoj të ngrihemi e ringrihemi si një, ju, ne, Kosova, të gjithë. Sepse askush, askush në këtë garë, as edhe për së afërmi, nuk ka ekip më të mirë, nuk ka program më të qartë, nuk ka vullnet më të hekurt për të shërbyer siç e meritoni si popull me plot vlerë se sa Lidhja Demokratike e Kosovës. Sepse ndjejmë dhe kemi përgjegjësi. Përgjegjësi ndaj çdo prindi, ndaj çdo prindi që lufton çdo ditë për ta bërë të lehtë të nesërmen fëmijëve të tyre, ndaj çdo të riu që kërkon mundësi, ndaj çdo të moshuari që meriton dinjitet, ndaj çdo familje që pret nga shteti jo favore e privilegje, por kujdes dhe mbështetje. Për këtë arsye, ne, Lidhja Demokratike e Kosovës, kemi propozuar Ministrinë e Familjes, jo si një zyrë tjetër burokratike në listën e institucioneve të Kosovës, as si një emër të ri në një qeveri që rrin e s'punon, por si shenjën më të qartë të orientimit tonë human e njerëzor, social e shtetëror, si simbol të vlerave që na kanë mbajtur gjallë si popull nëpër shekuj. Si garanci se familja kosovare. Është themeli i shoqërisë sonë dhe do të jetë në qendër, mu në qendër të politikave tona qeverisëse. Ministria e Familjes dhe Mirëqenies është premtimi ynë i madh për të vendosur njeriun në qendër të shtetit, për t'i mbështetur familjet e reja që duan të ndërtojnë jetën e tyre këtu në Kosovë, për t'i ndihmuar nënat dhe prindërit, për t'i mbrojtur fëmijët e Kosovës, për të krijuar siguri ekonomike dhe sociale që e mban njeriun në atdhe, që i jep shpresë dhe që i jep dinjitet. Dhe ne nuk kemi detyrim tjetër përveç se të sigurojmë një kontratë mes qytetarit dhe vetë shteti, ku shteti i rri në krah qytetarit nga dita e parë e lindjes, pra nga vetë lindja, deri tek vendi i parë i punës pas shkollimit e studimit, pra vetë pjekja. Dhe ky është vizioni ynë, cikli i shpresës, cikli i jetës. Nga dita e parë e lindjes deri tek dita e parë e punës, shteti do të qëndrojë me njeriun e vet, njeriun e Kosovës. Prandaj, kemi paraparë që shtetin t'ua ofrojmë të posalindurve që nga dita e parë që hapin sytë, për çdo fëmijë të posalindur, nënat kosovare, nënat e tona do të marrin plot 2400 euro për një vit, apo nga 200 euro për secilin muaj për vitin e parë, ky është zotimi ynë. Sepse nuk mund të kemi zhvillim pa familje të forta, nuk mund të kemi shtet pa njerëz që besojnë te shteti, nuk mund të kemi të ardhme pa fëmijë që rriten në siguri, në cilësi e në mundësi. Prandaj kemi paraparë mbështetje për çiftet e reja, me mbulim të interesit të plotë për banim të parë. Kemi paraparë përkujdesje të plotë financiare, falas, për çdo të posalindur në Kosovë dhe familjet ku ata gjejnë jetë. Kemi paraparë dhe mbështetje financiare për çdo fëmijë në Kosovë nga mosha 2 deri në mosha 16 vjeçare, nga 40 deri në 50 euro secilin muaj për secilin fëmijë në Republikën e Kosovës. Me fëmijë do qëndrojmë çdo hap të edukimit, nga çerdhet e reja 80 sosh që do do t'i ndërtojmë, tek mësimi tërëditor. Plot 1 miliard euro do ndahen që çdo fëmijë në Kosovë të ketë çerdhe, të ketë mësim tërëditor, se çdo fëmijë tjetër gjithandej në Evropë, asgjë mangu se fëmijët evropian, as fëmijët e Kosovës këtu në Kosovë. Fëmijët do të jenë në shkolla tërë ditën, të sigurt, të kujdesur, të ushqyer e të mësuar e të përgatitur për të nesërmen. Ata nuk do qëndrojnë më rrugëve, nuk do të rriten të paorientuar, nuk do të jenë pa mbështetje nga shteti. Ata do të kenë më shumë orë mësimore, do të kenë më shumë aktivitete sportive, do të kenë më shumë kreativitet, do të kenë më shumë dije, sepse Kosova e së ardhmes fillon pikërisht me ta, me fëmijët tanë. Mësimi ditor i nisur e i realizuar në Prishtinë do të shndërrohet në model nacional gjithandej Kosovës. Aq i mirë, aq i mirë është ky mësim, sa që sot secila komunë e secila parti zotohet se do ta bëjë siç e ka bërë LDK-ja në Prishtinë. Ne edhe e kemi bërë, ne edhe do ta bëjmë gjithandej nëpër Kosovë. Dhe po aq sa kemi përgjegjësi për familjet e Kosovës, për nënat, për prindërit, për fëmijët tanë, ne kemi përgjegjësi edhe për punëtorët e shtetit, për ata njerëz të përkushtuar që mbajnë funksionimin e përditshëm të Republikës. Pavarësisht krizës politike, pavarësisht bllokadave, pavarësisht mungesës së mbështetjes. Janë mësuesit tanë që edukojnë fëmijë, mjekët e infermierët që mbajnë gjallë shëndetësinë, policët e zjarrfikësit që garantojnë sigurinë, ushtarët që mbrojnë vendin dhe administrata që e mban shtetin në këmbë kur politika dështon. Për vite të tëra, ata kanë punuar në presion të madh, në ngarkesë të tepërt dhe shpesh kohëve të fundit të sulmuar politikisht. të nënvlerësuar e të lënë pas dore. Dhe kjo gjendje s'mund të vazhdojë më. Prandaj, ne kemi marrë zotimin e qartë, të prerë dhe të përgjegjshëm, të rrisim pagat e punëtorëve të administratës së shtetit me koeficientin 150. Koeficienti 150 për 80.000 të punësuar në shtet do të thotë zhvillim e mundësi për përballim të çmimeve të larta të rritura në vazhdimësi për 5 vjet për 80.000 familje kosovare në vend. Prandaj sonte u drejtohem mësuesve të Kosovës me zotimin e plotë se nën qeverisjen tonë paga e mësuesit në Kosovë do të jetë plot 1000 euro në muaj. Ky është nivel i ri i projektimit të mësuesit kosovar, nga një simbol qëndrese në vitet e 90-ta në simbol force zhvillimore për Republikën sot. 1000 euro pagë për mësuesin e vendos këtë kategori fisnike shumë, shumë përpara vendeve tjera në rajon. Sonte u drejtohem dhe policëve të Kosovës, zjarrfikësve të Kosovës, ushtarëve të Kosovës, me zotimin e plotë se paga bazë për ta nën qeverisjen tonë do të jetë 900 euro në muaj. Administrata e shtetit, policët, zjarrfikësit, ushtarët nuk mund të jenë të dobët kur Kosova ka nevojë të jetë e fortë. Nuk mund të jetë e papaguar drejt një kohe kur kërkojmë cilësi, shpejtësi e profesionalizëm. Nuk mund të jetë e demotivuar në një vend që kërkon zhvillim. Prandaj ne do ta nderojmë administratën, ne do ta mbështesim administratën, ne do t'ua rrisim pagat, sepse ata e rrisin Kosovën çdo ditë. Të rinjtë e Kosovës, pasuria më e madhe jona, ata që janë energjia e këtij vendi, drita e së ardhmes sonë, forca që mund ta çojë Kosovën shumë larg e shumë përpara se kufijtë që i vendos sot politika e ditës, ne kemi përgjegjësi për juve, të drejtpërdrejtë, t'ju ndërtojmë juve një të ardhme këtu, në vendin tuaj, në Kosovën tuaj. Dhe ne nuk mund të vazhdojmë me një shtet që ju ofron juve lëmoshë nga 100 euro para afateve ditëve zgjedhore për t'i thirrur e blerë ëndrrat e tuaja që i keni. Ju nuk keni nevojë për dhurata 100 euroshe, ju keni nevojë për më shumë. Të rinjtë tanë duan dije, duan trajnim, duan një shtet që i sheh si investim, jo vetëm si statistika elektorale. Duam një Kosovë ku ja vlen të jetosh. Prandaj, prandaj, çdo të ri të moshës mbi 16 vjeçare do ta trajnojmë në sektorin e teknologjisë informative, sektorin e së ardhmes, nëpërmjet krijimit të Ministrisë së Digjitalizimit dhe programeve kombëtare për aftësim të plot 40.000 të rinjve kosovarë, të cilët do të trajnohen në këtë fushë, në mënyrë që të marrin paga të larta evropiane në një Kosovë që duhet të jetë evropiane. Që ta kuptojmë, investimi në teknologji informative, në digjitalizim e inteligjencë artificiale, sot është mundësia e vetme që Kosova të bëjë kapërcim të madh, e kështu të shkurtojë hendekun gjeneracional që e ka sot me Evropë. Ne edhe kemi ekip për këtë dhe e kemi vetëm ne, kemi program për këtë, e kemi vetëm ne dhe kemi mbi të gjitha vullnet për këtë gjysmë miliard euro investim për 4 vjet në sektorin e teknologjisë informative. Dhe për çdo të ri në Kosovë, dhe për çdo të ri në Kosovë, për më tepër dhe jo vetëm, për herë të parë në historinë e Kosovës, do të nisim programin e punësimit të garantuar për secilin të posadiplomuar në Kosovë. Po, na dëgjuat sakt, çdo i posadiplomuar në Kosovë do të garantohet punësim për 6 muaj me pagë 500 euro në muaj për 6 muajt e parë. Punësim i garantuar, pagë e garantuar për secilin të posadiplomuar në Kosovë. Asnjë i diplomuar nuk do të sillet rrugëve pa mundësi e pa shpresë dhe shpresë duhet të ketë në Kosovë. Dhe teksa kujdesemi për fëmijë, për nëna, rini, teknologji, administratë e shtet, ne patjetër duhet kujdesemi edhe për shëndet. Shëndetësia e Kosovës ka nevojë për një hap të madh përpara. Një hap që kalon Kosovën nga një vend me mbijetesë shëndetësore në një shtet me shërbime për të tjerët. Sot, teksa shpenzojmë dhjetra e qindra miliona euro në shërim jashtë vendit, duhet të nisim investimin e madh shëndetësor brenda Kosovës, brenda vendit. Prandaj, ne do të krijojmë e ndërtojmë Qendrën e re Klinike të Kosovës, një spital modern të nivelit evropian me një investim prej gjysmë miliardë euro. Një qendër e re e projektuar nga themeli për standarde të shekullit 21 që u jep dinjitet njerëzve tanë dhe kushte të denja profesionistëve të shëndetësisë. Ky do të jetë investimi më i rëndësishëm shëndetësor që ka bërë Republika e Kosovës që nga viti 1964 e deri më sot. Dhe në një kohë, do të vendosim sigurime shëndetësore duke bërë shërbimin më të drejtë, më të barabartë dhe më të qasshëm për secilën familje. Do të digjitalizojmë krejt sistemin me kartela elektronike, receta elektronike dhe transparencë të plotë në shërbime, në mënyrë që shërbimi të jetë i shpejtë, i rregullt dhe modern. Kjo është rruga që e sjell shëndetësinë e Kosovës në standarde të vendeve të zhvilluara. Dhe për ta bërë sistemin plotësisht funksional, ne do të transformojmë shërbimin spitalor publik në një ndërmarrje moderne publike, të menaxhuar profesionalisht me standarde e klinike dhe protokolle evropiane dhe ky transformim do t'i hapë Kosovës rrugën për të hyrë për herë të parë në një vend që dërgon njerëz jashtë në shërim, në një vend që merr nga jashtë njerëz për të trajtuar në Kosovë. Dhe po aq sa kemi për të përkujdesemi për familjen, për arsimin, shëndetin, teknologjinë dhe të rinjtë tanë, ne kemi detyrim më të madh të zhvillojmë Kosovën, ta çojmë vendin përpara. Ta nxjerrim nga fundi i listave të Evropës dhe ta kthejmë në një ekonomi konkurruese, moderne dhe të drejtë për të gjithë. Sepse vetëm përmes zhvillimit ekonomik ka mirëqenie. Vetëm përmes zhvillimit të madh ka punësim. Vetëm përmes zhvillimit ka mbetje të të rinjve tanë këtu në Kosovë. Prandaj në programin tonë kemi 5 miliardë euro buxhet dhe 5 miliardë euro investime kapitale në Republikën e Kosovës. Do të investojmë menjëherë në unazën e jashtme të kryeqytetit, si projekti më i madh kapital në vend i mbetur peng nga një qeveri bllokuese populiste që e dënon Prishtinën kryeqytetin e vet. Prishtinës do t'i vijë mbështetja. Prishtinës do t'i japim plot 1 miliard e gjysë euro investime në 4 vite për të bërë unazën e jashtme, qendrën e re sportive, mësimin tërëditor, spitalin e kryeqytetit e objektet ikonike të artit, kulturës e muzikës. Kosova do të ketë një kryeqytet modern me një qeveri që i shërben e nuk e bllokon. Do t'i përfundojmë të gjitha rrugat e autostradat e Kosovës, të lëna tashmë në harresë. Prioritet i japim autostradës së Anamoravës, të lënë në lloç tash e 5 vjet. Do ta përfundojmë atë rrugë në gjysmë mandati të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Prioritet të plotë i japim magjistrales për në Pejë, magjistrales së Dukagjinit do ta përfundojmë sa më parë. I japim prioritet magjistrales për Mitrovicë, për Podujevë e për Gjakovë, që qytetet tona të jenë të lidhura një herë e mirë për një gjeneratë të tërë në mes vete e njëra me tjetrën. Do të ndërtojmë. Lum që ju ju. Do të ndërtojmë dhe centralin e ri me gaz, që Kosova të mos blej e djeg 1 miliard euro rrymë, por ta prodhojmë rrymën vetë. Centrali me gaz amerikan mbetet prioritet. Natyrisht, se kur vjen punë te rryma, vukat përfitues humbasin treg e tregti, pare e pasuri, por Kosova fiton prodhim. Kosova nuk i djeg 250 milion euro para e tuaj për rrymë. E gati 1 miliard euro siç po i djeg tani me populistët. Aq kemi importuar rrymë për këto 4 vjet, sa që po të investonim në shëndetësi do të kishim spitalin e ri, sistemin më të mirë në rajon. Po të investonim në arsim, fëmijët tanë e ardhmja jonë do të kishte mësim tërëditor si secili fëmijë tjetër në Evropë. Po të investonim teknologji me 1 miliard euro të djegura në rrymë, të rinjtë tanë do të merrnin paga të më larta, paga evropiane në punën që e bëjnë këtu në Republikën e Kosovës. Por të ardhmen e tyre, të fëmijëve tanë, të arsimit e shëndetësisë, e kanë djegur dhe e djegin populistët secilën ditë në mafinë më të madhe energjetike që ka Kosova dhe këtu ju zotohem publikisht se çdo keqpërdorues i parasë publike e Republikës së Kosovës do të jep përgjegjësi para shtetit, gjyqësisë, gjyqtarëve e prokurorëve të Kosovës. Nuk ka shpëtim për korrupsion e për hajni. 5 miliard euro investime kapitale nuk janë vetëm shifër, nuk janë një numër, janë rrugë, hekurudha, ujësjellës, shkolla, spitale, stadiume, qendra kulturore, zona industriale, ja punë për qindra mija qytetarë. Janë gjenerata të tëra që rriten në një vend që lëviz, që zhvillohet, që ecën përpara. Janë mbi të gjitha një ekonomi e fortë dhe një ekonomi e fortë do të thotë një gjë të thjeshtë, një ekonomi e fortë do të thotë një mbrojtje të fortë. Sa më i lartë bruto produkti ynë kombëtar, aq më i lartë kontributi ynë për mbrojtje. Me 2% të alokuara në mbrojtje, Kosova do të vazhdojë me hapa të sigurt drejt fuqizimit plot të ushtrisë të Republikës Kosovës. Dhe në fund, krejt ky zotim yni nuk ka kuptim nëse Kosova ecën vetë e nuk ecë drejt vendit që i takon në gjirin e plotë të botës perëndimore. Rruga jonë është e qartë, Bashkimi Evropian dhe NATO si aleancë ushtarake. Pa sanksione, pa izolim, pa konflikte me aleat, pa aventura që na lënë të vetmuar, me plot përkushtim për dërguar Kosovën në NATO dhe në Bashkim Evropian. Ne do të punojmë për të hequr masat e Kosovës, do të rikthejmë besimin e partnerëve tanë, do të zbatojmë, zbatojmë obligimet tona ndërkombëtare, duke mbrojtur, duke mbrojtur gjithmonë interesin e Kosovës. Do të punojmë që t'i bindim 5 vendet që ende nuk e kanë njohur Kosovën që të na njohin dhe të punojmë që Kosova të jetë anëtare në NATO, sepse vetëm aty Kosova është e sigurt, është e mbrojtur dhe mbi të gjitha është e barabartë. Prandaj, të dashur qytetarë, para jush, Në nisjen e kësaj fushate, në nisjen e këtij rrugëtimi vendimtar, ju them, kjo nuk është vetëm një garë për pushtet e qeverisje, kjo është garë për drejtimin e Republikës Kosovës, për familjet tuaja, për të rinjtë tuaj, për fëmijët tuaj, për vendin tuaj dhe në të gjitha këto beteja, Lidhja Demokratike e Kosovës vjen me plan, vjen me vizion, vjen me rrugë të qartë, vjen me ekip profesional në rrugën e zhvillimit, stabilitetit dhe të integrimit perëndimor. Prandaj, sonte këtu nga kjo sallë, nga kjo nisje e madhe, dua t'ju drejtohem me një thirrje të thjeshtë, por vendimtare. Mos të dorëzohemi, të mos pajtohemi dhe të mos pranojmë për asnjë moment që kjo gjendje e tanishme në Kosovë të jetë fati ynë kombëtar. Sepse Kosova jonë meriton shumë më bukur se sa që ka tash. Familjet e Kosovës meritojnë shumë më shumë se sa që kanë tash. Fëmijët e Kosovës meritojnë shumë më shumë se sa çfarë kanë tash. Dhe kjo nuk është vetëm një fushatë. Kjo është ftesë për të ngritur, për të bashkuar, për të kthyer te arsyeshmëria, te maturia e te shteti dhe te vetë shpresa. Kjo është ftesë për të ndalur rënien, për të mbyllur kapitullin e krizës dhe për të hapur kapitullin e një republike që funksionon, të një shteti që respekton qytetarin, të një Kosove që ecën drejt perëndimit e jo drejt humbjes. Dhe në këtë moment më lejoni t'i falenderoj nga zemra dy partnerët tanë që tani në këtë listë bëjnë garën bashkë me ne. Të falenderoj Partinë e Drejtësisë dhe Aleancën Kosova e Re. LDK-ja ju pret në shtëpinë tonë, barabartë si të gjithë në një vizion të përbashkët, paçi fat e ju ectë e mbara. Dhe sonte e nisim këtë rrugëtim së bashku me 28 dhjetor do ta vulosim fitoren së bashku. Atë ditë, secili qytetar i Kosovës do të ketë në dorë vetëm një fletë. Mund të duket e vogël, një copë letre e thjeshtë, por aty brenda është e shkruar e ardhmja e këtij vendi dhe e ardhmja e këtij vendi ka tre numra, 1, 2, 1, 2, 3 dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, shpresën e parë dhe të fundit të Republikës Kosovës. Prandaj, angazhoni, angazhoni të gjithë Mes fjalëve të thata dhe punës së vërtetë, zgjedhni punën e vërtetë, mes izolimit e aleancave, zgjedhni aleancën, mes errësirës dhe dritën, zgjedhni gjithmonë dritën dhe shpresën, zgjedhni Lidhjen Demokratike të Kosovës. Prandaj, ju ftoj, ju kërkoj të zgjedhni shpresën, të zgjedhni shtetin, të zgjedhni Kosovën, të zgjedhni Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe kandidatët tanë nga një deri në 110. Ju faleminderit gjithëve, Zoti e bekoftë Kosovën. Ju faleminderit nga zemra. Tani, lejoni, më lejoni që në nderin më të madh, kam edhe një 40 minuta tjerë fjalim, të prezentoj listën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, asaj që i pri unë me plot përgjegjësi dhe kënaqësi e juve t'ju ftoj në duartrokitje për secilin prej tyre. Me numër 110 vjen aktivisti i palodhur, shembull i angazhimit rinor dhe i përgjegjësisë politike, një djalë i ri me energji, guxim dhe përkushtim që jo vetëm se pranon të renditet i fundit listë, por si i ri që është kujdestaron me dinjitet listën e LDK-së me numër 110 Paris Guri. Me numër 109 vjen një kandidate e shkëlqyeshme nga Prizreni, me përvojë në mësimdhënie, me rrënjë të thella të djathta në frymën rugoviane, një zë i qetë por i qëndrueshëm i arsimit dhe angazhimit qytetar, me numër 109 Jasemin Horosani Bujari. Me numër 108 vjen mësimdhënësja nga Prishtina dhe zëvendësdrejtoresha e shkollës Meto Bajraktari, një profesioniste e përkushtuar arsimit publik dhe e formimit të brezave të rinj, me numër 108, Nafije Rusinoci. Me numër 107 vjen ndërmarrësi i njohur dhe partneri ynë i koalicionit nga AKR, një njeri i ekonomisë reale dhe i kontributit konkret, përfaqësues i sipërmarrjes dhe i bashkëpunimit politik me përgjegjësi, me numër 107, Gafur Ibrahimi. Me numër 106 vjen nga Kamenica juristi, veprimtar i përkushtuar në jetën publike dhe në çështjet e interesit qytetar, një profil serioz ligjor dhe i angazhuar për shtetin e së drejtës, me numrin 106 vjen Agim Kastrati. Me numrin 105 vjen njohësja e arsimit dhe me mbi 10 vite përvojë në Suedi, gruaja që u kthye në Kosovë për kontribuar në vendin e vet, numër 105 Sevdije Abazi. Me numër 104 vjen ekonomisti nga Mitrovica, një profil i dashur e profesional me formim ekonomik, me numër 104 Roni Kozman. Me numër 103 vjen majori me gradë në fushën e mbrojtjes, profesionist i sigurisë dhe i menaxhimit të emergjencave, një figurë e disiplinës, përgjegjësisë dhe shërbimit ndaj atdheut me numër 103 Muharrem Asllani. Me numër 102 vjen profesionista shëndetësore nga Gjakova, mbështetëse e madhe e personave dhe fëmijave dhe fëmijëve me nevojë të veçanta, një zë human, empatik dhe i përkushtuar në shërbim të komunitetit, me numër 102 Dafina Zeka. Me numër 101 vjen juristi me përvojë në administratën publike nga Gjakova, një njohës i institucioneve dhe i funksionimit të shtetit ligjor. Ilir Fetahu, numër 101. Me numër 100 vjen doktori i njohur i Prishtinës, ish drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe asambleisti më i votuar në kryeqytet me numër 100 Bujar Gashi. Numër 99 vjen profesoresha e gjuhës angleze nga Gjilani, asambleiste për tre mandate dhe aktiviste e palodhur e LDK-së, Me numër 99, Afërdita Balaj Ajdini. Me numër 98 vjen kardiologu i njohur nga Gjilani, ish drejtori i spitalit të Gjilanit, një profesionist me autoritet mjekësor dhe përvojë menaxheriale në shëndetësi, me numër 98 Besim Guda. Me numër 97 vjen eksperti i politikave sociale me përvojë të gjatë në fushën e shërbimeve sociale, Një profil i ndjeshëm ndaj vlerave në nevojë, ndaj shtresave në nevojë dhe politikave gjithëpërfshirëse me numër 97, Vebi Mujku. Me numër 96 vjen arsimtarja e gjuhës angleze nga Dragashi, përfaqësuese e përkushtimit në arsim dhe rolit të mësuesit në komunitet, Numër 96 Esra Myrtezani. Numër 95 vjen drejtori i arsimit Dragashit, një njohës i sistemit arsimor dhe i nevojave të shkollës publike, me numër 95 Zeni Krasniqi. 94 po ashtu nga Dragashi vjen laboranti dhe asambleisti nga ky qytet, përfaqësuesi i punës së ndershme dhe i angazhimit lokal të vazhdueshëm, Numër 94, Samidin Xheladini. Numër 93, vjen magjistrja në marrëdhënie ndërkombëtare, Gjylije Ibrahimi. Me numër 92 vjen sipërmarrësi nga Austria dhe themeluesi i kompanisë ndërtimore atje, Besart Berisha. Me numër 91 vjen sipërmarrësi i suksesshëm nga Zvicra, kandidat nga Zvicra Xhavet Islami. Me numër 90 vjen një grua e fuqishme, kryetare e degës sonë në Han të Elezit, Kimete Kuka Hasallari. Numër 89 vjen inxhinieri me profesion, bashkatdhetari ynë nga Gjermania, Zymer Lulaj. Me numër 88 vjen një bashkatdhetar tjetër nga Zvicra, ndërmarrës i suksesshëm, numër 88, kryetari i degës sonë në Zvicër, Ramadush Emini. Numër 87 vjen kandidatja nga Rahoveci me master në Fakultetin Ekonomik, Hatmane Sada. Numër 86, një doktor urolog shumë i respektuar nga Kaçaniku, Xhevdet Çuni. Numër 85, magjistri i shkencave ekonomike, Bernard Frrokaj. Numër 84, magjistra e shkencave juridike dhe administrative, Nazmije Krasniqi Jusufi. Numër 83, ish ministri i Punëve të Brendshme, një figurë me përvojë të lartë shtetërore dhe individuale, partneri ynë nga AKR, Bejtush Gashi. Numër 82, vjen ekonomisti me profesion Numër 82 aktivisti i palodhur Feim Gashi. Numër 81 vjen stomatologja nga Suhareka, përfaqësuese e profesionistëve të shëndetit dhe shërbimit ndaj komunitetit, Dafina Kolgeci. Me numër 80 vjen një asambleist nga Suhareka, një ekonomist me profesion, I biri i ish kryetarit të Suharekës Ukë Bytyqi, numër 80 Flamur Bytyqi. Numër 79, shkojmë në Istok te doktori i shkencave dhe juristi me profesion, numër 79 Besim Mulaj. Numër 78 vjen magjistrja e shkencave filologjike nga Fushë-Kosova, Majlinda Shaqiri nga Fushë-Kosova. Numër 77, një sportist e ish futbollist nga Vitia, Lumbardh Saliu. Numër 76, vjen aktivisti i përkushtuar Isak Uka. Numër 75 vjen doktoresha shkencave sociale nga Vitia, Lirie Aliu. Numër 74 vjen ndërmarrësi i njohur nga Vitia, Faruk Nura. Numër 73 vjen inxhinieri i teknologjisë nga Vitia, Halil Musliu. Numër 72 vjen doktoresha nga Vitia, Vjollca Kadolli Halili, një profesioniste e shëndetit publik e afërt me qytetarin e Vitisë në vazhdimësi. Numër 71, një tjetër doktor nga Prizreni, Shaban Osmanaj nga Hasi. Numër 70 vjen një tjetër doktor nga Prizreni, Fadil Kryeziu me numër 70. Numër 69 vjen gazetarja e Radio Televizionit Kosovës, Hyrtejeci Murati. Numër 68 vjen ndërmarrësi dhe ish deputeti nga Prizreni Xhavit Uka. Numër 67 vjen veprimtari i përkushtuar nga Llapi, Vezir Januzi. Numër 66 vjen ndërmarrësi nga Podujeva dhe aktivisti i palodhur Qëndrim Softolli. Me numër 65 vjen ish deputeti i legjislaturës së vitit 2019, Visar Hoti. Me numër 64, doktoresha e shkollës Asdreni n'Pejë, Agime Lajqi, drejtoresha. Me numër 63 vjen nënkryetarja e Forumit të Rinisë dhe drejtoresha e Komunës së Pejës, Diellza Berisha. Numër 62 vjen doktori nga Peja, kirurgu i njohur dhe profesionisti i respektuar Sadri Berisha. Me numër 61 vjen nënkryetari i Komunës së Pejës, përfaqësuesi i qeverisjes lokale Fatmir Asllani. Numër 60 vjen veprimtari i madh i ditëve të para të Lidhjes Demokratike të Kosovës, një figurë e jashtëzakonshme me numër 16, 60 Feta Rudi. Me numër 59 vjen kryetari i degës së Shtimes, magjistër i doganës me profesion Kastriot Shabani me numrin 59. Me numër 58 vjen mësimdhënësja nga Prishtina, mësuese në shkollën Ganimete Tërbeshi, Vesa Haxhikadriu Berisha. Me numër 57 vjen aktivistja e re politike nga Lipjani, Anila Deliu. Me numër 56 vjen drejtori i komunës së Lipjanit, një profil i qeverisjes lokale dhe administrimit institucional, Latif Ramadani me numër 56. Me numër 55 vjen ish deputeti i Kuvendit të Kosovës për 6 mandate radhazi Naser Osmani. Me numër 54 vjen ligjëruesi dhe inxhinieri nga Klina, një profil i dijes teknike Astrid Desku mban numrin 54. Me numër 53 vjen jurista, juristja me profesion, me përvojë të gjatë në institucione publike, një profil serioz ligjor dhe institucional, me numër 53 Arta Metaj Govori. Me numër 52 vjen arkitekti me profesion, ndërmarrësi nga Gjilani dhe humanisti i shquar Rexhep Kadriu me numër 52. Me numër 51 vjen asambleistja e Prishtinës dhe aktivistja e LDK-së Besë Presreshi. Me numër 50 vjen drejtori i Komunës së Prishtinës, veprimtari i përkushtuar i organizimit partiak dhe funksionimit institucional, pjesëtar i familjes së njohur kontributdhënëse Hertica, Fadil Aliu. Me numër 49 vjen drejtori i infrastrukturës në Komunën e Prishtinës, veprimtar aktiv i komunës dhe përfaqësues i denjë i punës konkrete, Sokol Avolli. Me numër 48 vjen deputeta, deputetja me dy mandate dhe aktivistja e palodhur partnerja jonë nga AKR Myzejene Selmani. Me numër 47 vjen veprimtari politik dhe kontribuesi i angazhimit qytetar, po ashtu partner nga AKR-ja Ekrem Mustafa. Me numër 46 vjen kryesuesi i Kuvendit Komunal Gjakovë së fundmi dhe kryetari i degës së Gjakovës Çeta jonë Shefqet Shehu me numër 46. Me numër 45 vjen opinionistja e njohur, aktivistja publike, deputetja për dy mandate, Shqipe Pantina me numër 45. Numër 44 vjen doktori dhe drejtori i shëndetësisë publike në Prishtinë, Izet Sadiku. Me numër 43 vjen njohësi i diplomacisë, integrimit evropian dhe analizës politike Gëzim Kasapolli. Me numër 42 vjen aktivistja e përkushtuar me angazhim të vazhdueshëm, anëtarja e kryesisë së LDK-së Elmire Nikçi Rexha. Me numër 41 Vjen gazetari i njohur, moderatori, redaktori dhe producenti televiziv Fesim Gabashi. Me numër 40 vjen ligjëruesi e profesori universitar dhe doktoranti i ekonomisë, aktivist i pandalshëm i angazhimit publik Berat Rukiqi me numër 40. Me numër 39 vjen asambleistja e Prishtinës, kryetare e Forumit Gruas të Degës së Dytë dhe shefe e grupit të asambleistëve në kryeqytet, Jeta Rafuni Hasani. Me numër 38 vjen ish sekretari i përgjithshëm, auditori i përgjithshëm dhe nënkryetari i Komunës së Fushë Kosovës, njohësi më i mirë i pushtetit lokal Besnik Osmani mban numrin 38. Me numër 37 vjen veprimtari i përkushtuar me përvojë në jetën politike dhe shoqërore, ish deputeti i Kuvendit të Kosovës dhe ish kryetari i kryeqytetit me numër 37 Ismet Beqiri. Me numër 36 vjen aktivistja veprimtarja me kontribut të madh në strukturat e LDK-së nga Vushtrria, Rezarta Krasniqi. Me numër 35 vjen Gjeneral Majori, një nga figurat më të shquara të mbrojtjes kombëtare, ushtaraku me profesion dhe simbol i përvojës strategjike në siguri, numër 35 Gëzim Azrolli. Me numër 34 vjen nënkryetari i Komunës së Prishtinës dhe kryetari i degës së dytë, Veprimtari i palodhshëm Florian Dushi me numër 34. Me numër 33 vjen veprimtari i njohur politik dhe kontribuesi i hershëm në jetën publike nga familja Geci, një figurë e vazhdimësisë politike Fadil Geci. Me numër 32 vjen aktivistja e përkushtuar e LDK-së, kryetarja e Forumit Gruas Gjilan, Valentina Bunjaku Rexhepi, deputete në disa mandate Kuvendin e Kosovës. Me numër 31 vjen ish drejtori i infrastrukturës Komunës së Prishtinës dhe deputeti i tanishëm Krenar Xhaferi. Me numër 30 vjen deputetja e legjislaturës së kaluar dhe aktivistja e palodhshme e LDK-së, një zë i qëndrueshëm e i fuqishëm i përfaqësimit politik, numër 30 Vlora Dumoshi. Me numër 29 vjen juristi dhe aktivisti i palodhur në jetën publike, publike dhe institucionale, Nënkryetari aktual i Komunës së Prishtinës me numër 29 Shkëmb Manaj. Me numër 28 vjen aktivisti i hershëm politik dhe përfaqësuesi i brezit të ri, ish nënkryetari i Komunës së Gjilanit, Arbër Ismajli. Me numër 27 vjen një deputete e shkëlqyeshme nga Llapi, Arjeta Saliu Abazi mban numrin 27 në listën tonë. Me numër 26 vjen doktori i zemrës nga Suhareka, një profesionist i shëndetësisë me përkushtim të lartë njerëzor dhe profesional. Me numër 26 vjen Ardian Shala. Me numër 25 vjen kryetari i degës së Prizrenit, jurist me profesion dhe deputet për tre mandate radhazi në legjislaturat e Kuvendit, numër 25 Driton Selmanaj. Me numër 24 vjen sociologja sinonim i kulturës në Prishtinë, e cila iu bashkua LDK-së në kohët më të vështira, Sibel Halimi mban numrin 24. Me numër 23 vjen juristi dhe deputeti i 6 legjislaturave, një nga njohësit më të mirë të Kuvendit dhe Ligjit të Kosovës, ish shef i grupit parlamentar Arben Gashi. Me numër 22 vjen ligjëruesi universitar, deputeti aktiv dhe kryetari i degës së tretë, një figurë e qëndrueshme e përfaqësimit politik, me numër 22 Alban Zogaj. Me numër 21 vjen e bija e veprimtarit Enver Maloku, përfaqësuese e një trashëgimie të rëndësishme qytetare, aktiviste që nga ditët e para, anëtare e kryesisë qendrore Dorontin Maloku, numër 21. Me numër 20 na vjen Bjeshka, siç e thërrasin shokët e luftës, një nga figurat më të shquara të mbrojtjes dhe sigurisë, gjeneral i luftës dhe i paqes me numër 20, gjeneral Fadil Hadërgjonaj. Me numër 19 na vjen një inxhinier dhe ndërmarrës i njohur i teknologjisë informative, figurë e inovacionit dhe sipërmarrjes teknologjike në Kosovë, me numër 19 Ermal Sadiku. Me numër 18 vjen veprimtarja e LDK-s, inxhiniere e elektronikës, tmerr i mafisë energjetike, me numër 18 Janina Ymeri. Me numër 17 dhe këtu du ta bëj një prezentim të veçantë, deputeti i përhershëm i Kuvendit Kosovës, nëse zgjidhet edhe një herë, kemi me vendos kategori kushtetuese brenda Kushtetutës Kosovës, Armend Zemaj gjithmonë me numrin 17. Me numër 16 vjen inxhinieri dhe eksperti i energjisë, ligjërues disavjeçar, aktivist i shoqërisë civile, kryetar i degës së Ferizajit, numër 16 Visar Azemi. Numër 15 vjen ligjëruesja universitare, radiologja dhe redaktoresha nga Istogu, Serbeze Kabashi Muçaj. Me numër 14 vjen zëdhënësi i LDK-së, kryetari i degës së katërt dhe pasardhësi i veprimtarit të madh Xhemal Mustafa, Besian Mustafa me numër 14. Me numër 13 vjen doktori i Podujevës dhe i gjithë Kosovës, humanisti dhe një nga onkologët më të mirë që ka vendi ynë, kryetari i degës sonë Llap Ekrem Hyseni mban numrin 13. Me numër 12 vjen sopranoja profesionale dhe këngëtareja e njohur nga tash e tutje dhe aktiviste e devotshme e LDK-s, Adelina Thaçi Meta mban numrin 12. Me numër 11 vjen luftëtari i Kosharës, patrioti dhe miku i Agim Ramadanit e Sali Çekajt në shërbim të qytetarëve për disa mandate me numër 11 Xhafer Gashi. Me numrin 10 vjen i biri i presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova, njeriu që vazhdon traditën rugoviane Ukë Ibrahim Rugova. Me numër 9 vjen një partner, një mik, një doktor, ligjërues universitar, ish ministër i shëndetësisë për dy mandate, kryetari i Partisë së Drejtësisë, Numër 9, Doktor Ferid Agani. Me numër 8 vjen profesoresha e Universitetit të Prishtinës, doktore e shkencave politike në Universitetin e Hanoverit, kryetarja e Forumit Gruas, një aktiviste e pandalshme Jona Lushaku, Sadriu mban numrin 8. Me numër 7 vjen komandanti i luftës në betejën e Kosharës, ministri i mbrojtjes, deputeti shumëmandatësh, miku im, nënkryetari i LDK-së, Anton Quni. Me numër 6 vjen ekonomisti, profesor universitar, ish kryeministri i Republikës Kosovës, përfaqësuesi i qasjes shtetformuese dhe institucionale, me numër 6, Dr. Abdullah Hoti. Me numër 5 vjen miku im dhe bashkudhëtari politik që nga themelimi, njeriu që ka dhënë shumë këtij vendi dhe LDK-së, nënkryetari nga Gjilani, Lut Haziri. Me numër 4 vjen politikanja aktive dhe avokatja e suksesshme, deputetja dhe nënkryetarja e LDK-së, Dorsa Kica Xhelili mban numrin 4. Me numër 3 vjen profesoresha e shquar, modeli i angazhimit të pastër dhe të dijshëm, profesoresha Hykmete Bajrami mban numrin 3. Me numër 2 vjen ligjëruesi universitar, intelektuali i formuar dhe veprimtari i kamotshëm i LDK-së, një prej figurave më të qëndrueshme të mendimit politik dhe institucional në vend, numër 2 akademik Kujtim Shala, shtyllë e mendimit politik të LDK-së. Një duartrokitje të madhe edhe një herë për këta 109 kandidatë të listës së LDK-së, ekip i shkëlqyeshëm, i jashtëzakonshëm, i përkushtuar, i angazhuar për fitoren e madhe të LDK-së. Në këto momente Duke qenë se po futemi në këtë garë me një ekip të jashtëzakonshëm që unë kam pas, du në krah meje ta kem edhe dikë tjetër që më bën më të fortë, më të qëndrueshëm e më të mbarë. E ftoj bashkëshorten time Albinën të më bashkohet në skenë. Dhe të faleminderit për gjithë mbështetjen e madhe që ma jep në çdo fushatë e angazhim. Nënën e dy vajzave tona, Erës e Rozit. Pra, nga një Lumiri deri 110 te Parisi, ne jemi Lidhja Demokratike e Kosovës. 1 2 3 është numri ynë. Ky është ekipi ynë. Zgjedh shpresën. Ju faleminderit nga zemra, Zoti e bekoftë Kosovën.